Presidentja e urdrit të psikologut Valbona Treska nuk e njeh asamblen që umbloth të shtunën, ku vendos për shkarkimin e saj. Në një intervist për Ora News e quan veprim të jashtëligjshëm, ndërsa thot se po verifikon firmat. Që nuk ka asnjë njoftim zyrtar pranë urdrit psikologut për vendimet që janë marrë nga një mbledhje me një grup antarësh të urdrit. Nëse doni që të vendosim emrin asamble, për ne nuk është e tillë, pra qkosa nuk është ndjekur fare rruga ligjore edhe rruga e dur për të thirrur një asamble. Sot do të fillojmë me njëherë verifikimi i të gjithë antarësisë që ka sjell këtë kërkes pranë urdhit psikologut, këtë njoftim pranë urdhit psikologut. Treska shprehet se i gjithë ky sulm nga një grup njerëzish, jo vetëm që është për dëmtimin e figurës së saj, por dëmtojnë edhe punën e psikologëve të tjerë. Nuk mundet që 200 apo 300 psikolog të baltosin punën edhe të 1400 të tjerëve. Urdhri psikologut është 1600 antar dhe 1600 antar kanë të drejtën të dëgjohen, kanë të drejtën të vendosin, kanë të drejtën të bëjnë kërkesat e tyre dhe kanë të drejtën të mos ndikohen apo të drejtohen vetëm nga një grup psikologësh. Hajde t'i japim të drejtën dhe mundësinë të gjithëve në mënyrë që të mblidhen dhe të paraqesin kërkesat, pakënaqësit, çfarë do lloj gjëje që antarësia ka, kemi qenë shumë të hapur. Treska shprehet se pas kësaj, asambleja do të mblidhet për të diskutuar problemet dhe që do të dalin në vendime e ku do të pasqyrohen edhe në faqen e urdhrit të psikologut. Ne kemi kërkuar që këto kërkesa të verifikohen në mënyrë që të vijojnë pastaj me asamblen, me një asamble të zakonshme nëse kërkesa nuk plotëson anën formale, apo me një asamble të jashtëzakonshme nëse bëhet 1/3 anëtarëve sipas legjislacionit në fuqi. Kujtojmë se asambleja e jashtëzakonshme u mbledh ditën e shtunë për shkak të shkeljeve sipas psikologëve, indiferencës nga ana organeve të drejtueses në të gjithë këto vite ekzistence të urdhrit.